Kur kanë kaluar më pak se 2 muaj që nga fillimi i vitit të ri shkollor 2019-2020, gimnazistët të cilët janë aktualisht në bankat e shkollës, duket se tashmë i kanë të qarta idetë tyre se çfarë dege do të ndjekin në vijim për studimet e ciklit të dytë. Mjekësia dhe ekonomia duket se do të jenë preferencat dhe për së paku të 3 viteve në vijim. Të pyetur nga televizioni Skampa, gimnazistët e Elbasanit shprehen se këto 2 deg vijojnë të mbeten të preferuarat e tyre. Atëherë un kam dëshirë të studioj mjekësinë e përgjithshme, dhe shpresoj me shumë mundësi do ta bëj në Itali. Duke qenë se do bëj 6 vjet bachelor, dhe specializimin e shoh veten si ortopeda. E ardhshme, shpresoj që kjo deg, besoj që në të ardhmen të jetë shumë e zhvilluar, ose duke qenë se në Itali kushtet në qendra spitalore janë më të mira se në Shqipëri. Degën e mjekësis, në përante, më së shumëti, dhe të të vazhdoj për bjetë të vitë. Në Shqipëri. Jam dy preferencat të tua. Po. Dëshirën të vazhdojsh brënda vëndit, apo jashtë? Po jashtë. Preferencat të tua janë për jashtë? Jashtë. Për jetë më të mirë, punësim të sigurt, në ashtë? Jetë më të mirë. Ndërsa dega i mjekësis mbetet më e preferuara nga maturantët, Universiteti i Mjekësis kërkon në rikëthimin e konkursit për të përpjese ti. Si pas drejtuesve të universitetit, nuk mundet që të parazblersohet 10 e marrë në shkollat e kryeqytetit me 10 të marrë në shkollat e tjera të vendit.